Kënë të bëra kënë kemi era mirë sërët në Game Cost TV, unë jam e cina të lujtë Resident Evil 7-in. A o zanon? Qa du me thonë? Du edhe unë ty shpirt jem. Bravo. I cannot wait to be done with this babysitting job and come home to my loving husband. Të me orë të burit, i dashur, a? Hajde. I gotta get back to work. I love you, Ethan. Duhet dhe unë të zemë. A përshaja unë e jom të e këqyrë mesajin që më ka që gru e jeme. Jena të lujtë Resident Evil 7-in edhe më vjen keq që ju që i doni GTA-n edhe lojnë atjera. Vëq të këshim qëtu? Ethan, you were right. I did lie to you. I shouldn't have. All I can say is that if you get this, çdo dit ka një video ose dy. Away. Çdo dit ka një video ose dy keni më pas Resident Evil derisa s'ja çojmë fundin. Kur t'ja çojmë fundin normal se i kapim edhe lojnave tjera. Po tash bashk do na me hi këtë trip me këtë lojë. Unë e kum pas një pjesë me Hamzën. Hey. Që e kum lujt që u konë demo 15 minuta, po nuk kum lujt për fillimin, tas nuk kem ka di për cilës pjesë pianis. Po që qëtash kur pësho pianis për tjetër, krej tjetër ka pianis. Edhe kjo pësot se po të më shku të kjo femna me gjithë, se u ka këthy. E kjo pësot që ka kalu 3 vjetë. Kjo pësot maybe it's prank. Grafika si që shëshini mund me po është perfect. Edhe na tash vazhdoj me këtë loj e kum kyq. E kum kyq gjestikin. Që e ku jena. Tash jena në kjerë ku me dit ka për na qënë kjo loj tash. Ose ka ku me na qënë. Që ku i dykan mal kjo, ej. Del zët një piktuit. Ha? Bra. Kjo asë nuk këtë dhinë se qëka ku më ndodhë këtu, asë qëka mu bo, asë na normal se dim. Ndullem jashtë. Kjo është a vendi. Tre konëshi. Du me thonë këtu muj mi qitë këto menyn. Vesh të akëshirëm që të një, të ndarë zonën, se mos po më djetë duplo. Mirë, vazhdojmë. Po hecim. Që i këto miza të ashtu. Veç mësëm qitë farë zombi që të ashtu së diqka. Shpia. O, harta. Pse vla me hartë. Po kom punë gjithë. A shina qëtu, nu ja. E të spojim që të shpije dhe. Po këqyjim që akom rënda, po dryni ko ka qëtu. Qere, qere, ta shë s'mundësh. Shërë të ka. A mundësh me ka përcy ta shë tja, s'mundësh. A që qëtu, zile me bo. Ku po do me po zile ku i ki derë më shërë, vlo. Së bon këtona, do me thonë, në erdhëm pishtu i tash. Këtona do të me shku. Ha, rënë. Fam derit, që më kalzove që bën me ngajtë, që a ka që tu. Kjeri prishtë, në s'ka diqka më rënda. Veç prita me mdojlë diqka. Wah! Ha? Ha? Join us? Më bashkan gjita? Ja? Po shkojmë këtu. Prano dhuratën e sajna. Laj kukuqka. Jumë ka i di do zona, shtona.
Po du me luj që loj se gjithë të jo dini ku pas qef me luj Resident Evil. Po më vjen keq se ku më kry 500 erë. Ah. Po më vjen keq se ku më kry 500 edhe 600 e nuk i kini pa ju. E këto kini me pa definitivisht nëse nuk na blokohet. Dika normal. Fam derit shukit që ma ka gjithë këtë loj. Ja kom jep detyren, i kom thonë gjema edhe ma ka gjet edhe e ka drgu. Unë e kom e lujt Resident Evil 700 dej në fund e kur del Outlast e kini po edhe vet gafi e ka lujt nishin. Unë e kom nis qatë nish i kom lujt një 2 epizode edhe kom ndal gafi i ka vazhdu i ka kry një e ka kry krejt lojen që shtu që se e na marr vesh kur del Resident Evil 700 unë e du me lujt kur del Outlast ju në zdu me prej këtë ata mundën i me po. Po qka është mu po më pëlqen që kjo loja se loja horror s'mundët mu lujt pa facecam. Loja horror pa facecam shumë pali. Opa. Doni qa kini hongër kështu vlo. Facecam ju është aj që ju shtin juve me qyrë shtu neve ma shumë. Ku qërë sa sen qka janë të të baru me vlo. Edhe normal kur dolin tuta ose na i sen a dhe kështu për fundi kur na tu diqka ose kur na del na i vend zgabim shumë diqka na duhet mu reagimi është që e bën vetën tash në është këtu s'ka kur far reagimi që tu halo asa e në zfilimi po që njeri ka shkoj po m'intereson që në resa më resa po dëna a keq kjo ajo shpi. Që e kom luj tu në zdi e të po është këse qanta po ka qëtu patentin ik s'kjo kërgjo që aty që du me thonë halasim ka di mirë që to sende mi ndrejsh apo mi mranda këtu ja ha s'pëti që kjo është e shpia që tu që i marrë dhune që e këm lujt me hamze në është ta mu kanë me mvra që tash s'pëti që dera qelej oko ha ma bre pse. Pse më shëllë dera ndaj, pse më shëllë dera që tash me dritë kështu të në kohën, a? Që në mirë vetën, a i kini vesh pelenet a jo? Shator, me më shëllë derën, e këtu e në orë të kuzhina tash. Haj që të dyrë, unë thash dera, unë më shëllë, a jësë më shëllë dera, hej, për diqka ka. Diqka ka ndijet alo? A o dikush më këtë shvi? Qëtu do të dana normal mi gjetë ku e në kun këto dana? Nuk di s'tash sigur të ku e në kun që të dana. A do një me ongër buba. A ishët hi ju së për qelit që ata shkjo mere më vëllë me veti qërë një femën ko ka e të dera më saroni se përshitë dhe syni që ndru mrenda haj kuku për mu. Sërë për këtej kamerën kështu për një e diqka. Sora e dim që është. Ta shkojmë nga edhe atje tjetër kam mësë. Mësë të tut një më. Jo vjen rëndi.
në karikën jëmë të e shtyën, të thonë qka ka botash. Së këshyra ato në mbas. Na e dim. Qa kjo më nga likur. Qëfar vizatimi pa ftyrë. Sko? E që tu munde me bo save e? Create new save, yes? Që që tu tash kur vazhdojmë, atje vazhdojmë pishtuj. Find Mia. A të kaset, a një me? O kun që kjo, qëfar o kun kjo kaset? Ketë ma kanë trubullu tash aty, si de, në demo edhe këtu e. Kuku. U ka u kona i po drumi u kon dika secret place. Ata me kast e kanë bëhë qëtu demon. Këtu u kon televizori. Me kast e kanë bëhë demon me dit na paka shumë qka duhet me bëhë. Kuku që aftyrën sot keqe e. Më shëllë. Kasetin e kem. A po, tash ko me lujt me atë kasetune. Taman tash ko me lujt që të demos. Ta që dim paka shumë që ko me ndo dhe ku ko me shku une. Taman kur ko me dollë pri qësa i shpis ku ma buaj welcome to family. Ate. Ta që tu mranda u kon që ko mu hup njeri. Njoni ko mu hup pri këty nve. Ate ma shpejt vla hefni se s'kom nerva. No problem. Night on sewer gators. Another worthless fucking shithole. Happy? Ecstatic. Ah. She can't cheat night vision to it. Ah. Just up on the back on board. Are we rolling? Oh, kjo për shembull, tash kur vjen dikush më mbrojt. Yeah, yeah. Get out of the way. Largohu pjopën. Qelë një derë se do në me i mranda me këshurë që ako. O, shfar pluni. E si mranda. Shelë një derën. Po me më shelë derën, ja. Ta shë një një ku mu hupi këtë nëve. Fuck me. I was an anchor, you know? Weekend sub, Pete. Not anchor. What's that? What? Nothing. E si ma shpejt vlo se m'kini lonë, lem një mu mi des bilet nëse vjen fra zombi dhe të hanë qëto për para ose këto mbas. Se më bu me marrë pi dera aty mu më ka përparin. Ik ju ne. Abandoned, që 3 vjetë sështë kur kush i qëtu. A dhe qëtu buba ken, këtu ken buba të di. A më tash sën buba. Jack and Marguerite Baker. Just one. They were quiet, not back. A lot of bad rumors about their son Lucas. Kto Sora? Sosh Sora. Kto ato të prish çan dakën? I wish I'd wore my good shoes. Yeah. Oh shit. Çi stash na upaj? Ai. No. This make a great backdrop. Ghosts. Andre. Ghosts. Andre? Andre, hek ma qatë drejtë për ta fusë shupljok. Andre! Andre, tash me gjithë Andre në e. Clancy, you see where Andre went? Jo, valo, se posh, po e dika është, është t'ingullu në ceva. Un-fucking-believable! This is the last time
work with that guy. Opa, last time aš. They come and go, but a good cameraman like you, Clancy, you stick with me. Ką tu mus andin parai metu? Haide, haide. Groi. What the fuck was that? Did you hear that? Endiva, po që me të buo tash. Që mi mbaj dur, nësë më të cendit që kanë ftyrës. Where the fuck is he? Qa po di unë e ka është. E honë e di ka është, që shtu? Andre, where are you, man? Që shtu bën mullë, edhe këtu për fundi është ajo me ngre. Edhe të qeli dera shtu. Qe? Qe ku apë, shë? Unë e di ka është. Ti ngre. E di ka është se kom lujt, haha. E, ta shtë t'in mërëna. Look like the people are alive. Find Andre and we go. I mean, fuck this show. Popo, tha, e gjojmë Andren edhe ikim. Atre ma shpejt, atre ma shpejt, se nëherë diqka pim basit në hëngër, pasha shpirtin e në unës. Nëherë. E di që është posh, këto i ngullu në ceva, që ku e ki? Ceva. Tujt. Po po që tu, që tu është, që tu pesho, o tu nej. Së ka li vret. Apo vjen edhe ti o tuc. Apo vjen. Hek ma atë drit. Andre. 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 Ki gjak ngoj, edhe në përsy. Ha. Kjo është ajo kaseta që e këshyrem në. Që ta është sa grafika ma e mirë. O, lukësle. E tash. Na ullim që të që e dhe ngrejmë këto. E dim secret place, po na... Nuk mund dhe me shku aty. Ku hypë njëllë pashë zote. A e dini ju se... Kuku... Sa ty po tuta me hi. Aty në atë... Ha... Që më bloku thashë më zonë dikosh. Në demës dhja ku mujtë me hi mranda. Ndo këtë s'ku mujtë me hi në demë mranda. Ate po hi më bashkë thashë. Hinë. Nëse na vrojnë, s'kem qëka me bua. Kuku! Po së dufta me shdrypë mërë unë e dika e ndonat. Aha, a ongra. Pse më shtinet me hiqë tu. Andre? Tu ka tërë gjoki. Hej! A në demo, së keqë është në demo, mërë buru në demo, krejtë ti tërqyshë e këmë para me ndu. Në demo e më shku e këmë qelë derën dhe e më dalë, më ka kua paj për shpinë dhe edhe më ka thonë hadë, e ta shku po më shtinë qëtu. Kuku që farë sendi, kena milo durët në. Ndika tjetër po dali me. Haj, ku e na... Kuku! Kuku tuta... Mu drill gjestikja ty... Që dera e... O, tash! U, tash! Mi shtin e ethe... U, tash! Ku, tash!
Qele mërë derën. Erda. Alo? Shele këtë derë, po është zotëm shele derë. Qa ashtu. Diku shë ka esë, ne. Qa kjo dhe. Ha! Qa ka botë më vlojmë ka tutna. Ka e na hikë shu. Qa ka vende i mirë për mungullë shu. Qa kam doke se ko me ardi ku shpja ty te e. Ben. Ta shkëtu ju ndonë ata. A mu këthyja me i këto në mre? Ha. Kuku që me i pas kanë mundu që tu njerëzit. Këto rrugica këtu më vlo. Bon edhe ato në me kalu po. A me shku në njerë me këshur që atë njerën që aty që është. Zemra o ka du mund dalë, a? Jumë të ndit diqka atona. Në atë vesh. Shre ta shket derë, ej. Po është zote që e më shret derën. Ej, zemër. Thank God I found you. It's me, it's Ethan. Ethan? Ethan? Are you alright? E gjeta? You shouldn't be here. What do you mean? Pse? You contacted me. No, no, I wouldn't. Did I? Tha, më ki kontaktu, tha jos. Did anyone see you? Atë ka po dikush. Atë ka po ajë, ta pësot. What the hell's going on? Daddy's coming. We need to go. Do të mikë. We need to go now! Ku me shku? E stash? E stash mos më shtjetë? Where are you taking me? Someplace safe. Ku po më qënë, ta po qëjnë vend sigur, dhe të morë vlo ma shpejtë. Baby, you've been gone 3 years. 3 years? 3 vjetë asë si konë këtu. Has it really been 3 years? I është duke që 3 vjetë. Ecë më vlo, se mundet me nërë dikush për basit. Ecë. Po tu të sh... A, ku o kanë ditë diqka? A bo në mullë që shtu? What is this place? What they do to you? Not now. We need to get out of here first. Pe vetë qka që kjo vend që tu thas, jo që ta shta. I think it's this way. Po me nëjë thas o këtona. Nësë me ta që tash duhet me ikë pisuj. Hajde. E të se në erë në kome në mytë. Mia, we have to talk. Mia duhet me folë. Not me. That wasn't me. Shë më konu në pëtë. I didn't. Okay. Shë ti kom që une. Just tell me what's going on. I'm telling you everything that I know. Po të kalzoj krejt që ka di? Që ka di? Do të me i këtona. Me shku këtona, hadë, ecë. Ecë, ecë, për në vjen qaj që e që shëthire, ba... Ha! Pak para a kem shelë që do po më do këtë. Are you sure you know where you're going? A e sigur që din ka përdu me shku. I remember. Pi kujtohet diqka që do të me kalu këtona. Tem edhe mu. Hajte. A do li e mosu tutni? O nini. Su në tut nësë i gëmë digju se të kështu me lujt më pa. It's there. Që tona tha këtu ka? A ku ku? This is it. Këtona tha është.
Qa këtu? E ta shkëm? Qfar dyre e? Edhe i derë ta ka këtu në? Shë shku? Prit, prit një letër! E 00... E 001 E 001 Mboj një men qëto? E 001 Mboj një men! Do të me mbojt edhe une? Mos mull mërë aty në karik? Ta shta gjeju në derën qëtu? Kukla? Qajnë qëto kukla vlo? E mur? Pse hina une këtë shvi? E mur? Mia? Qyqe? E 001 Ate? Qo blokove më vla? Qysh po pështon edhe kjo njeri më rëbur? Qysh i kanë bo këto sande për më mishti jedhët më vla? Që ku i në dojnë? Në dhomë në e te. Erda? Erda? Api mungoj dikujna? Ta shë kena mua për në shvith. Living room, kuzhina, storage. A që kena me... Ku, qëre... Parin katë kena... Aji, sot sandi kena me kryshtu. A bon dika une me bo save qëto. Mirë. Kuku për mu. A me shku atje a mës me shku? Kuku. Qëta zhvi, bre? Ku është po të rëket? Opet po drumë u këthu në? Në zbaj garë, zë zë mu të këthu po drumë heq. Qenë me shu derën. Prej tash njëre, mapa. Vecej në hi, s'ka ku zhjo këtu, këtu duhet opet po këtë poshtë me shku. Erda. U bo zombi. O, tash! Qa me bo tash unë ty? Kuku. Mia? Qysh mo... Qysh se mo... Aaaa, kuku për mu. Oh, kuku për mu. Hinja mëre.
U kfill tash kjo. I can hear her. I can feel her clawing her way back inside of me. Kjo po bëhet e keq edhe po bëhet e mirë. Më mërë qatë thi. Po ka do me mytë vetën. Shpejt mërë një asi. Kja. U shtirova pa ku o kisa. Ku o thika më vlo. Qu, qu o pet. Ma brete. Uhu. Ma bre. Qa me bota shune? Sa kica. Hajde, hajde, hajde. Hajde. Ota. Ota. Hinja, çashtu. Hinja edhe njerë, edhe njerë hinja bre. Kut. Kut. Psycho. O ka bon telefoni. Që qëta është vi? Që që ka që tonë? Erda. Që shke kjo? Aha. Tash po thiraj. Tash kur thiraj baba vet me kjo që shoqë kjo? You really shouldn't have come here. Who's this? And what the fuck is going on? My name's Zoe. There should be a way out through the attic. Attic? Go there. Now. Attic? I'm gonna kill Darren. I'm gonna kill Darren, kitchen. I'm gonna kill Darren. Ha! O shku kjo! O qu kjo o ikej! Qu ku e ka kap? Kështu sh... Aaaa... Këto una i dalti, ja? Po shkojmë pe bojmë nga një save që aty shvejt e shvejt nel? Ka një jara po më blokon, nuk di pse? Diçka ka ndodhë? E bonim që të save edhe ja vazhdojmë video në tjetër pishtuj të vazhdojmë shokët e mi. Më mërmenje si u ka pëlqyë që kjo video, mos rëmë bërë share, like, comment edhe shihim video në arshme.